Shpërndan video në një 16 vjeçare në rjetet sociale procedohen dy të mitur. Dy të mitur janë vendosur në procedim penal pasi kanë shpërndar një video të një 16 vjeçare në rjetet sociale. Policia Gjirokastrës ka nisur procedimin penal për një 15 vjeçar dhe një tjetër 17 vjeçar pasi të dy ata kanë shpërndar në Snapchat videon e një tjetër të miture. Gjithashtu, stacioni policisë të Këlqyrës arestoi në flagrancë shtetasin AM 27 vjeç, banues në fshatin Bënjë Përmet, pasi në datë 17.10.2024 në një lokal në Këlqyr, gjatë një konflikti të çastit për motive të dobta, 27 vjeçari ka tentuar të qëlloj me një mjet prerëstik një 17 vjeçar, në cilësin e provës materiale u sekuestrua me mjeti prerës. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdikcionit përgjithshëm Gjirokastër për veprime të mëtejshme.